Shumë qartë. Pra, ma bën, ta bëj. Shumë qartë, u morë. Ta bëra. Parimet e njëjta që janë po njësoj, prandaj jemi bashkë. Kaq, mjafton. Shumë e thjeshtë. Që këtu kuptoj. Unë, e pe dhe klipin dje, kurrë nuk kam përmend fjalën grup, kurrë nuk kam përmend fjalën aleancë, kurrë nuk kam përmend asgjë nga këto. Kam thënë, kam shok. Ta thashë në fillim, ka ardhur vetëm. Kam shok, kam njerëz, po, kam njerëz që i kam majtas ose djathtas. Dhe ecin si autobuzi i Kuçit, kështu. Nuk hypi dot në autobuz dhe t'i kem tjerët mbas vetes. Nuk e kam parim jete këtë gjë. Të rri me njerëz që i kam mbas vetes, me ata që rri, rri se dua dhe i dua. Ata që i kam mbas vetes i kam për punë. Këtu s'kam ardhur për punë. Nuk e shoh punë. Okej. Dhe përveç lojës, mos harro, gjëja më e rëndësishme është njeriu që ti je.